Ju thashë do kthehemi në kuzhinë me Idën, sepse sot më shumë se kur kemi nevojë për receta, për ide. Mirëmëngjes. Shumë janë, më shumë se dy, kjo është e sigurt. Atëherë, çfarë do të përgatisim sot? Sot, duke qenë se është edhe nata e fundit edhe di që dita e fundit më sakt. Ju jeni të gjithë në shpjegimin si ne, e qartë. Edhe di që do ju duhen receta. Sot do të përgatisim tre receta të thjeshta. Okej. Do të bëjmë disa pite, të cilat do t'i bëjmë me pecë foliat. Do të përdorim formën për mini kek. Mbushjen do t'a bëjmë me patate. Patatet i kemi vendosur të zihen. Okej. Okay. Kemi vënë një vezë për pak, të zier. Për pak janë gati. Edhe okay. Vezën e kemi vendosur për të zier sepse do të përgatisim një salc. Tani, unë mendoj që është momenti që t'i shohim pak recetat në ekran, sepse kemi tre receta të cilat duan kohën e vet, si për t'u memorizuar nga ju, edhe për t'ju dhënë mundësinë që t'i përgatisni më pas sot ose ditët në vazhdim, duke qenë se do të jeni në kuzhinë për më gjatë. Shohim pak recetën e parë, si ti keni pas radhës, se pastaj do t'i ndajmë ne këtu në studio kur fillojmë nga gatimi. Kup pas foliate me krem patatet është një patatesh, është një ndër recetat. Për këtë recet ju duhet një pecë foliat, 500 gram patate, 50 gram parmigiano, 100 ml qumësht, 50 gram gjalp, një të verdh veze, piper të zi, krip dhe një lugë koper. Kjo është një ndër recetat që do të përgatisim. Tham që patatet i kemi vendosur për zierje e më pas do të tregojmë se çfarë do të bëjmë në vazhdim. Ndërsa për recetën tjetër, rradh krokant me salcë shoqëruese, për rradhë do t'ju duhet 130 ml vaj ulliri, 100 ml uj, një vezë, një lugë pluhur pjekës, pak krip, 400 g miell, 2 lugë fara finoku dhe 100 g djath kaçkavall. Për salcën, pra është vazhdimi i recetës së rrathëve, do t'ju duhen 100 g majonez, 50 g salcë kosi, 2 të verdha veze të zjera, pak krip, pak kopër dhe një lugë usull. Kjo është salca e rrathëve. Receta e rrathës është pije me çokoladë dhe për këtë recetë ju duhen 2 fidhan çaj me qumësht, 100 g çokoladë për ëmbëlsira, një lugë sheqer kaf, një lugë mjalt, një shkop kanell, pak vanilje dhe 50 ml rum. Besoj se i keni parë, i keni fotografuar, si shënuar, nuk ju lam kohaj sa duhet, po do t'i rikthejmë përsëri, edhe do të keni mundësi ta vazhdoni aty ku e keni lënë nëse e keni shkëputur dorën gjatë kohës që ne po flisnim. Nisim. Atëherë, për rrathët, çfarë do të na duhet të bëjmë? Po. Kemi një miksim të vaj të ullirit me ujin. Dhe nga ky miksim i vajit të ullirit me ujin, domethënë ky është lëngu që do të ketë mielli, do të shtojmë në një tas. Le të fillojmë me njëherë nga receta e parë atëherë. Okej, fillojmë. Atëherë, kemi vajin. Po, vajin e ullirit. Janë shumë të thjeshtë për të përgatitur, do t'i vendosni në mes të tryezës dhe do të kënaqeni me këtë recetë. Kemi filluar me recetën e rrathëve, recetën e cilën e pamë pak më herë, tani kemi filluar nga puna. E trazojmë pak. Dhe çfarë do të shtojmë brenda këtyre radhëve? Do të shtojmë farat e finokut, do të shtojmë edhe djathin kaçkavall. Okay. Farat e finokut i japin një aromë shumë të mirë kur ato piqen dhe djathi kaçkavall jep një shije unike. Ato janë farat e finokut. Po, përdori se janë shumë të mira. Po, janë shumë të mira. Shkon me mishrat? Shkon edhe me mishrat. Shikoj me një aromë. Kur ti për shembull e vendos në tigan, i vendos farat e finokut që të piqen pak përpara se të gatuash për shembull një mish, i vendos dhe ato do lëshojnë një aromë shumë të mirë. Dhe do të aromatizohet, sepse nga nxehtësia shtohet dhe aroma lëshohet. Okay. Mirë, kemi nisur me përgatitjen e brumit për rrathët, që do të jenë sigurisht shumë të këndshëm e shumë të shijshëm, aq edhe të bukur dhe festiv në të njëjtën kohë, siç duhet të jenë recetat e festave, sepse recetat tradicionale, gatime apo ide të tjera që ju tashmë i dini është e nevojshme që ne t'ja u sugjerojmë këtu në studio, sepse e dim që nuk do të mungojë as bërxollat, as biftekat, as gjelidetit, tashmë i keni pjesë të tryezave tuaja dhe e dini se si ju i përgatisni dhe keni ato sekretet tuaja siç do anvisni në shtëpi, japim ide të thjeshta të këndshme edhe pak më ndryshe për të plotësuar larmishmërinë e tryezës së mbrëmjes së sotme. Atëherë, shtuam dhe plurin pjekës, shtojmë dhe farat e finokut, e trazojmë, do të shtojmë edhe djathin, do të ngjeshim brumin dhe kështu do të bëjmë edhe ato rrathët, e i cacopat më dha,
do të bëjmë që kanë janë pjesët e fundit kur grihet, është po janë pjesët e fundit, megjithatë djathi kaçkavalli jep një shije shumë të mirë. Nëse nuk e preferoni djathin, nuk jashtoni, nuk ka asnjë problem. Kjo veza duhet jetë zier, ta heqim? Po, hiqe vezën, se e kemi vendosur që në mëngjes edhe patatet i kemi janë zier pothuajse. Dhe do t'i kemi gati për të përgatitur këto kupat me sfoliat. Kemi bërë goxha receta me sfoliat, siç the dhe ti. Që janë shumë të thjeshta. Me thënë janë zgjidhje, nuk ke gatuar diçka në shtëpi, nuk ke diçka, me merë petën sfoliat. E mbush edhe e ke gati. Një pak minuta, ishton diçka vaktit. Ja, u bë edhe. Këte e kam për salcën. Salcën do ju të regoj që mund të përgatisni disa loje salcash, por që një sugjerim është edhe ky që do ju japë sot. Okej. Okay. Ja, brumi. Brumi do t'a lëm? Brumin, shiko, do t'a punojmë brumin, që edhe t'a tregojmë, mbi të gjitha, pavarësisht se ndoshta nuk do t'na dali koha për t'i pjekur, por ne do t'a tregojmë si do t'a përgatisim brumin. Okej. Edhe këto rrathët e vegjel. Ndërkohë mos ta haroj, të ndez pak furën, sepse duhet furë e para ngrohur. Okej. Mirë, kemi nisur nga receta e parë, do përpiqemi që brenda kohës të shpjegojmë për ju të tëra recetat, sigurisht duke marrë parasysh që ndoshta një pjesë ose ndonjë detaj nuk do të mund të jetë i përfunduar, por këtë gjë ju e dini që ne e bëjmë sa herë që llogarisim edhe kohën e të qëndruarit në kuzhinë, përpiqemi të jemi sa më të kuptueshëm në ato shpjegimet e recetave, duke ju kujtuar hapasapi se çfarë kemi bërë, sigurisht duke ju thënë edhe se çfarë mund të bëni në rastin e do na duhet të shkëputemi. Për efekt kohë. Okej, vazhdojmë, jemi tek brumi ende. E ngjeshi mirë. Kush i bën krokante këto? Galeta, djathi. Jo, vaj ullirit. U tham, po, kur i duam, nuk do përdorim gjelbin, do përdorim vaj në ullirit, që i bën shumë krokante. Po, e kam dëgjuar, sigurisht, e kemi... Këto janë aq të mira, sa që dhe vetë, do kesh... E pesa thjesht që i bëm, thjesht vaj, ujë, një vez, shtua mjellin, plurin pjekës, më falni, farat e finokut, shtua me dhe djathin ka çkavall, edhe brumi u bë vetë. Po pra, as nuk gjitë në duar, as nuk shumë i kolajt për të punuar edhe për t'i dhënë formën që ne do të dëshirojmë dhe se keni idhen këto farat që aromen të mirë japin, që kur të pishen jam e sigur që do të shlirohet e gjitha. Akoma më të mirë. Edhe do t'i shoqëre ma të salcën pas ta, jo? Po, tani ne i lëmë si shkopin, po të duam. Po të duam, i japim këtë formën e radhve, kështu si që janë taralit, tarali, italian. Ska gjithavën e marë për pak, i bëjmë dhe pak më vonë, i bëjmë dhe pak më të holë, sepse do të fryhen. Një gjitha të shia është fantastike, nuk ka të krasuar me ato që mund të blini. Unë i kam shumë qef, i blej dhe fillon më dhëmë stomaku. Po, se nuk ka si gjëja e bërë në shtëpi, është mjeli që përdorë, është vaji që përdore, do më thënë, kur janë produkte të zgjedhura që ne e dim çfarë blejmë dhe çfarë konsumojmë, sigurisht që cilësia edhe më pas komoditeti i shëndetit, apo i stomakut që këtë di do vuaj. E vërtet. është shumë i rëndësishëm. Atëre, i japim formën e shkopinjve nëse dëshironi, si që da thamë, por originalja e kësaj recete është t'i këteni kështu në këtë formën e... Dhe me salcën që do përgatisim, atëherë, salca ka majonez, ka salckosi, ka një lugë uthull, do të shtojmë edhe pak vaj ulliri ose pak qumësht për ta holluar, nuk ka ndonjë problem, këtu shtoni që të doni, dhe vez të zjera, tani të verdhën e vezës, po të doni jashtoni, e bëshje shumë të mirë, po të doni nuk jashtoni. Okej, unë po e lë pak të ftohet, se ndoshta do të kërkoj pak kohë. Që më pas, ta kemi gati edhe vezën. Pra, shkopinjt. Okej, pritë të vi këtu. Po. I përmgatisim, i vendosim në furë. Do t'i zihem, do t'i zihem. Zihem. Pjekim, do t'i pjekim, do t'i zihem. Ne... Se kam mëndjen këtu të krathët unë, pra ndaj edhe vazhdovan do t'i zihem. Kemi një tava tje, ke lëmë për rathët? Po, e kam lëmë për rathët, ja. Se nuk ka kohë sot në kuzhinë të rishtë të bëshë ma bete. Kupton që farë ndodhë kush është në shtëpita një dhe po gatuan. E di shumë mirë që një sy e kanë të ne edhe
një dorë kanë te frigoriferi apo te tek po këto që janë momenti fundit e shikoni sa shpejt i përgatita un, mund t'i përgatisni dhe ju dhe t'i vendosni në tryezë do t'i keni super dhe për natën e parë për shembull okay. Datën 1 mund t'i lëm disa po po këto ruhen disa ditë a nëse shiko edhe vezën mund mos t'i ashtoni nëse keni problem se ka vezë dhe mund të krijoj ndonjë jo po do prishet veza e të tjerë të tjerë si kekun a e mbajmë disa ditë keku ka 3 ditë vez. Kështu që mbahet deri në 5 ditë. Kurse tani është ftohtë, nuk është se jemi në temperatura. Po. Çfarë ka patur kjo bunda? Plur. Edhe këto, për shembull, do t'i lëm. Do t'i mbajmë aty, i përgatisim edhe i mbajmë tek tryeza bashkë me frutat e thata. Ja, po përgatis edhe dy të tjera unë, që t'i vendos në tavë dhe t'i fusim në furrë për t'u pjekur. Ta, Samir. Të thash, nuk kemi kohë për fjallë, Samir. Sot, vetëm shikone. Atëherë, i vendosim në tavë, taralit, ose rathët e kripur, që janë super të shishëm, për t'i vendosur si shoqërues, apo bashkë me frutat e thata, kanë fantastike, nuk keni pse të blini shumë dhe të hargjoni shumë lek jashtë në për dyqane, që ju i keni hargjuar, po... Më duket se ne kemi treguar dhe një herë një gjë të tillë të ngjashme. Kemi treguar, kemi bërë shkopinë, kemi bërë shkopinë me fara, se i kanë bërë i bëj shpesh. I sjell shpesh dhe me një salcë kemi bërë ata. Se mbajmë. Po po me salcë, mbajmë që kemi serviruar me salcën në mes shumë receta. Po e vërtet. Atëherë, ja u vendosën dhe rathët këtu dhe më një herë për pak minuta, për 2-3 minuta sa të marri fura atë nxehtësin, ne do t'i vendosim në furrë për t'u pjekur. Brumin e ruajmë për më vonë, sepse do të përgatisim të tjerë pasi të piqen. Të parë, do me thëmë pak para se t'i nxjerrim, këto do t'i pjekim me 190 gradë. Atëherë, kalo. Aha, okay. do fillojmë recetë tjetër ndërkohë? Okej. Nuk e di nëse jemi mirë me kohën edhe për të nisur me recetën e dytë, po... Po, ja, do na thot regjia, nëse kemi kohë që të nisim në fakt, unë dua të përgatis pak puren për sfoliatën që do të bëjmë. E përgatisim, kemi 3 minuta kohë, shojmë pak recetën e... Pures. Si e kishte emrin? Janë sfoliata me pure. Sfoliata me pure. E shohim pak, sepse këtë do nisim tani. Kemi zirë patatet. Ndërkohë, çfarë do bëjmë në vazhdim dhe çfarë ju duhet për këtë recetë, ja ku e keni në ekran. Kupa sfoliate me krem patatesh, një pecë sfoliat, 500 gram patate, 50 gram parmigiano, 100 ml qumësh, 50 gram gjalp, një të verdh veze, piper të zi, krip dhe një lugë kopër. Pra kemi zier patate, do përgatisim puren e cila do të shërbej për të mbushur petën e sfoliatit. Që janë të nxehta, nuk e di nëse na prishin punë në këtë rast, por... Do t'i shtypim. Okej. Ja, erdha unë, tani do kalosh ti nga ana tjetër. Ta heq edhe këtë, se s'na duhet më. Edhe mjellin po e lë këtu dhe kam. Pastrojmë dhe pak tryezën se na u bë me vaj nga yndyra që kanë këto. Dhe do të përgatisim dhe këtë pijen fantastike. Nuk e imaginon dot se sa e shishme është dhe e di që anvisat do më adhurojnë me këtë recetë që të hyja sot. Po, sepse është ajo pija për që do me thënë e pinë gratë kryesisht, është me çokoladë, ka dhe pak alkohol brënda, po të doni jashtoni, po të doni nuk jashtoni alkoholin, është fantastike. Ja, dhe shohim, ma dhe provojmë. Atëherë, shtypim patatet dhe do të shtojmë tek patatet brënda djathin, gjalpin, krip, kopër, dhe me këtëne do të bëjmë bushjen e sfoliatës. Pastaj do t'i presim sfoliatat në copa katrore, i vendosim te forma për mini kek dhe i mbushim me këtë. Dhe i pjekim. Dhe i ham. Po. Jo, mos ta thoni që nuk ju shpjegojmë se çfarë do bëjmë nga fillimi në fund. Okej, mirë, ndërkohë uroj që... Ja, shtoj qumshtin unë këtu që të bëhet masa më kremoze, dhe në këtë mënyrë edhe e fto pak, dhe më duhet pak gërshëra për kopërën për ta grirë. A, të duhet ajo erzave? Ajo erzave, jeshilja. Okej. Kjo që e ngatrove ti herën e parë, mban mend? E kape... Në vagabim, po se të thash, nuk e përdorë gërshërën për erzave. Po, por që pastaj e peq ishte super. Po, ndimon, realisht. Ja. Ndimon. Krasisim kopërën e. Në këtë formë.
Dhe erza që shkon shumë me purene patateve, sigurisht që është kopra. Kopra është fantastike. Vërtet është. Po, kopra dhe, mos të harojmë, kopra dhe piper i zi. Patate duan dhe kopër, duan dhe piper të zi. E kam dorën pak me ujë unë. Prap rëshket. Do më ndihmoj një pecet. Ja, me një letër të thatë. Ja. E regulova. Patate. Po. Patate qumësht. Qumësht dhe piper të zi. Po, ngec më liri. Ska e shtuam. I hodhe, mjaftua shumë. Dhe pak vaj u liri, sepse nuk... Do më thëndo shtojmë edhe gjalpë, po... Ta regulojmë pak shien, mjep të lutëm pak lugën. Lugë, horda. Dhe me lugën, ne... Po thuaj se... Ajo që do të bëjmë në vazhdim është të presim pra, të hapim sfoliatën, do të presim në forma katrore, aq sa për të kryuar hapsiron, të vendosim tek tava e cila ka format e veta. Format e mini kekut. Do të kryim ku të kthehemi? Po, kur të kthehemi ata. Nuk do humbis një asgjë. Do vim përsëri në pjesën e dytë në këndin ton të gatimit, për të vjuar këtu ku e kemi lënë dhe të na shikoni se si do të vazhdojmë këtë recetë. Rikthyet, jemi së bashku në pjesën e dytë, vazhdojmë të jemi në këndin e gatimit, aty ku ne jemi çdo ditë të javës për ju, dhe sot pa diskutim shumë prej jush janë njësoj si ne në kuzhinë, duke gatuar, duke bërë gati salcat, sallatëra, duke përfunduar në një gjë gjysmë gati që mund ta keni nisur nga dje, po ndonjë pazar shpejt e shpejt gjithmonë harrohet diçka pa vlerë. Domethënë e dim që nuk e di pse i marrim me kaq vrrull këto festat e fund vitit, ndërkohë që janë pak ditë normale. Që do të qëndrojmë në shtëpi njësoj si një fundjavë, dy apo tre ditë. Jo, jo, mos e tregoj, kemi sekret. Jo, kemi kaluar të tjetra, të recetat tjetra. E tash në pjesën e parë të emisionit, e di shumë mirë që anvisat do ma adhurojnë për këtë recet, sepse është një pije shumë e mirë, që e kërkojnë, e duan, është me qumësht, dy filxhan çaj qumësht, çokoladë për ëmbëlsira, jashtojmë, pelëm, që të shkri, e vendosa që të jesh ti këtu. Do të shtojmë, e kuptuat ju? Ana ime, e... Atëherë, do të shtojmë një shkop kanel. Aha. Do të shtojmë... Sheqer kaf. Një lugë sheqer kaf. Ja të marrë edhe pak mjalt. Mjaltin e lash këtu. Ja, dhe një lugë mjalt. Kjo për ta ambëlsuar, mund të shtoni edhe... vetëm sheqer kaf, ose mund të shtoni dhe vetëm mjalt. Ne bëjmë një kombinim të tillë. Ja ku e keni recetën. Pra, 2 filxhan çaj qumësh, 100 gram çokoladë për ëmbëlsira, një lugë sheqer kaf, një lugë mjalt, një shkop kanell, pak vanilje, 50 ml rum. Rum, rumin e kam aty. Po. Pra, vendosëm çokoladët, qumshin, shkopin e kanellës, çfarë tjetër? Sheqer kaf. Po. Këtu kam vaniljen. Vaniljen në formë pudre. Dhe rumin. Prandaj e mbajta lugën. Pra do t'jetë dhe ëmbël, do t'vi edhe aroma e alkoolit pak. Parë që nuk besoj se të de, për a i shkosa jo, jo, jo. Të avulloj. Ja, ta i themi për femra. Po, ndje se e lëviza unë. Tani ajo duhet të zi dhe pastaj t'ja shtem rumin në fund, apo? Në fund rumin, në fund, që të ketë ashtu se na avullon alkoholi pastaj. Në i këmfar aroma. Po, mirë, do t'i lëm pak të zien, pak minuta. Atëherë, tani do të sjell edhe një, i mbajmë këto të dyja se mund të na duhen të dyja lugët, nuk i diet. Nuk i diet. Po të sjell edhe një. Na ka mbetur sfoliata pa treguar. Pa. Sigurisht që kemi treguar mbushjen, që e kemi këtu, që ka aromë shumë të mirë sepse ndihet dhe aroma e koperit që shoqëron patatet. Kemi zier patatet, i kemi shtypur në formë pureje. Kemi shtuar këtu pastaj, kemi shtuar qumshin, koper, djath, ka djath këtu? Ka dhe djath, parmigiano të grirë, pak piper të zi, krip. Tani të verdhën e vezës, e kam bajtur për të lyer pak, petën sfoliat nga sipër, por edhe mund mos ta lyejm me... Ato dhe t'ja shtojmë brënda për shëmbull të verdhën e vezës, dhe me thënë edhe i shtohet, ose mbajt për lyerje.
Nuk ka asnjë problem. Se kam hallë se mos më vështirësojni ju pastaj. Po, sa më të thjeshta më mirë në fakt, po, që mos me furçën. Këtë asfoliat, sido që tjetë, do të piqet në mënyrë perfekte. Okay. Unë do të vendos në një qese pasticherie. Pse? Sepse do të vendos okay. pastaj me forma do ja shtaj më brënda. Të asfoliata. Okay. Pra, kjo ka 12 hapsire? Ne do të bëjmë 12 pite, 4 orë. Pa. Ja. E kalojmë të gjithën në qesën e pasticheris. Nëse do të të ndimoj të mbaj hapë. Ska gjë, ja. Mbaruam. Mbaruam pun. E sillim këtu për para. Nëse do të na duhet, mund të marim edhe më shumë. Ja, kështë të vendosim. Mm-hmm. Kam gati unë, ndërko po e lë këtu. Sa të përgatis foliatën. Okej. Okay. Atëherë. Pra, mbushjen e foliatës e patë. E kemi gati. Tani do të tregojmë se si do ta presim dhe si do ta vendosim në secilën prej formave, hapësirave që ka tava brenda dhe kur të piqet do krijohet si një gotëz. Po. Si ke vënë ndonjë emër kështu folez nga ato? Ja kupa. Si këto emrat e idës. Atëra. Okej. Okay. Presim. Kaç na mjaftojnë? Ok. Ka filluar të shkri duke qëndruar jashtë. Po pra, e lam pak. Sfoliata ka filluar, po. Sobat ishin të ndezura. Nërko që kemi thënë që do nxehtësi. E luaj pak me spray, që mos të na ngjiten. Ju e luajni me gjalp dhe me miell. Është ngritur pudër, kështu në ajër. Po festojmë kështu me shkumë. E vërtet, po. Bor, po bie bor. Bie bor. Imagjinon tani të na dëgjoj dikush vetëm të kjo fjali apo bie borë. Po, po, do dali jashtë. Gatitarja. Gatitarja, si duket ajo Anila? Po kjo, ka filluar po bën fluska. Ka aromë shumë të mirë. Është trashur. Është trashur. Dhe është njësoj si një pije. Dhe me thënë, nuk të e trashur më shumë, se do nga bëhet si të trashët e si, shiko, është si kremu iski, a? A, por okay. që ne e bëjmë me rumë. Shkon më shumë me rum kjo lloj pije. Që përgatisim ne. Se kremin e whiskyt duket se e lën me çokoladën, e vendosin në një shishe, në një vazo dhe e lën me çokoladën aty që të qëndrojë për ditë të tëra. E di që ka shumë zonja që e bëjnë vetë në po, shtëpi, por nuk e kam. Kjo është një metodë shumë e thjeshtë. E kam provuar. Dhe shumë e mirë siç e shihni. E mirë e di unë. Je ke provuar. Po. E thjeshtë, e dim ne që po të shohim. Që e shikoni. Ja, ne e mbushëm. Atëherë, sa shpejt u përgatit kjo? Mesore, kjo antipast. Sa shpejt? Shumë shpejt. Prandaj them që recetat janë të shpejta, të thjeshta dhe super të shijshme, mos i lini pa përgatitur. Në mos sot, nesër, që është data 1, e gjeni kohën se do jeni duke gatuar, duke festuar me familjen. Të lutem, për para se ti mbushës, shikoje pak të, mos duhet a ullë, ata fikë, të shtata është, si... Ata shikojmë pak konsistencën. Po dhe pak? Shë si ka dalë. Shumë e mirë ka dalë. Edhe pak, ta trashim edhe pak, po. Oke, mirë. Nuk kanë gjitur, është okej, kështu si... Atëherë, jemi këtu. Mbushjen, ta sjellë më afër, po e sjellë pak më afër. Ja, që mos ta largojmë nga plani. Dhe... I mbushim. Mund t'i mbushni dhe me lukë, thjesht nga që është është pure, edhe ja, kështu e bëjmë edhe më bukur ne. Se merë formë, pa. Mund merni dhe një qese, nëse nuk keni, merni një qese nga ato me zinxhir që i përdorni për të ruajtur ushqimet, apo dhe një qese nga ato të tej dukshmet që shiten. E ke parasysh ato qeset që kanë qenë gjithmonë. Pa, ato qeset e te dukshme drejt këndësh, e mbushni, e prisni në cep dhe ja i vendosni kështu. Mund të improvizoni pak në shtëpi, po, nëse nuk i keni këto mjetet. Po besoj se asgjë e vështirë nuk është, janë të gjitha shumë të thjeshta. I mbushëm, pastaj çfarë do i bëjmë? Do t'i vendosim në furrë për t'i pjekur, do të shtoj dhe pak djath parmigiano nga sipër unë, që të krijojmë ose kaçkavall, çka të keni ju në shtëpi. Nuk ka problem.
vetëm sa të marri pak ngjyrë. Okay. Ne do t'i pjekim me 210 grad, sepse janë pothuajse të gatuara të gjitha. Thjesht ca të fryhet sfoliata, të gatuhet sfoliata dhe jo më thoni që nuk janë të bukura. Të po pres tani. Të bukura janë. Po, ndërkohë unë po mendoja, aq ko sa kemi, e tham, iku kjo mbaroj, e morëm vesh. Do ta pishni, do ta konsumoni. Të mbarojmë dhe salcën? Edhe salcën, ja. Jeni, besoj, u po piqen këto? Ato po, normal. Thjesht nuk ishte fura shumë e ngrohtë dhe prandaj na vonua pjekja. Se po të ishte fura, ne do t'i kishim gati me një herë. Ja, pak nga sipër, e di pse jashtojmë këtë jashtojmë vetëm për të patur këtë ngjyrën e bukur, ngjyrën e artë që jep djathi kur piqet. Tani okay. Un po laj pak. Po, duart. Ndërkohë e pat. Mbaroj. Kjo vazhdon dhe fryhet. Kam përshtypjen që ai heqim atë, e heqim dhe e lëm të ftohet. Rumin nuk do jashtojmë tani ne? Nuk do jashtojmë tani sepse kemi këtë që të thash që avullojmë njërë alkoholi dhe ne duam me alkohol, por nëse nuk e doni, nuk jashtoni dhe keni kështu një pije shumë të lezetshme. Okej. Tani do bëjmë salcën. Kemi këtu? Kemi majonez, salcë kosi, të verdha veze, e trazojmë, do të shtojmë pak kryp, çfarë do të shtojmë prap? Do të shtojmë prap kopër. Edhe uthullën do të ashtojmë. Uthulla jep atë shijen pak të athët dhe shumë të lezetshme kësaj salce. Ju a sugjeroj që ta përdorni për të shoqëruar edhe ato krahët e pulës janë shumë të mira apo byre çka të tjera që mund të përgatisni. Uthulla ashtu, i shtojmë edhe pak vaj, megjithëse nuk ka nevojë për vaj, por ne mund t'i ashtojmë pak për ta holluar, pak vaj ose pak qumësht. Po. Themi, nuk ka nevojë për vaj. Pse? Sepse ka i ndyrë majoneza, sa të duash, vaj ka majoneza. Por ja, këtë shijen e vaj të ullirit. E do një në qikësër salca kosit. Po. Edhe t'i shtojmë edhe pakës krip, mos të harojmë. Dhe kjo është salca që do të shoqëroj rathët. Po, kjo është salca që do të shoqëroj rathët. Mendon se janë pjekur sa për ta treguar pak? Po, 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 do t'a nxjerrim. Ajt se nxjerr unë, se mos digjesh. Pra, kemi përgatitur rathët, të cilët do t'i nxjerrim tani nga fura dhe t'i tregojmë se si do t'i shërbejmë bashkë me salcën. Ndërkohë do të vendosim sfoliatët me patate për të pjekur dhe ju do t'i shikoni në Balkan Web foton e kësaj recete të përfunduar. Kemi drejt fundit. Po, dhe do t'a shërbejmë edhe recetën e parë. Fantastike. Do t'i shtojmë vetëm rumin. E kemi lënë të ftohet pak, por ndërkohë që do t'i tregojmë të dyja gadovishti. Okay. Si janë bërë super. Sa të mira janë bërë këto? Unë po marë pjatën, ku e kam pjatën, ja, ku është pjata yll, sepse dua ta vendos tek pjata yll. Atëherë. I shërbejmë, pra janë për mes tavolinë, kemi menduar që të sjellim recetat të cilat janë... Filëm pak të ftohen, duke u ftohur, këto forcohen. Ja, po largoj edhe farat e finokut edhe, të shtoj pak salcën në mes. Sa të bukra janë bërë? Shumë, ja, edhe të shishme janë. Dhe në tasin në mes të pjatës me yll do të shtojmë salcën që e përgatitëm me majonez, salcë kosi, kryp, kopër të grirë imët, një të verdhë veze dhe pak vaj ulliri. Pra, ato që patë më herët në recet janë pikërisht këtu në këtë tas dhe ne do t'i përdorim për të shoqëruar rathët që tashmë janë pjekur. Dhe kështu, ja ku e keni gati të përfunduar këtë ide. Ajo që na ka mbetur është të tregojmë edhe pijen e çokoladës të shërbyer dhe besoj se sfoliatën me patate e kemi të qartë si do të dalë, thjesht do të dalin nga hapësira e vetë tavës, e cila prej tyre do të ketë atë formën e një tasti që ka brenda ato purë në këmbshme me kopër edhe me djathë kaçkavall të grirë sipër, të cilën ne e përgatitëm gjatë kohës që kemi qenë në transmetim dhe besoj se e keni parë. Atëherë, që do t'a tregojmë, do t'a tregojmë. Ose s'bën. Tani nëse ne jemi në shtëpi.
Sa duhet ta lëm çokoladën të ftohet? Të ftohet ajo, do ftohet. Deri ai sa mos të, domethënë, mos të avulloj alkooli, mos të gatuhet alkooli, le të themi, dhe të na avulloj, po ju po të doni lijeni që të avulloj. Mm. Varet si e duan. Sa duan ta duan alkool, aromone. Por duan pak shijen e rumit, aromën e rumit, por jo shijen e alkoolit. Atë, më fal, alkoolin vet. Pa, pa, pa. Përqindjen e alkoolit. Okej. Okay. Shpejt e shpejt do ta shërbejmë edhe në një gotë, ndërkohë që ne në shtëpi e përgatitëm, jashtuam dhe rumin, e ruajmë në një shishe në frigorifer pastaj? Po, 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 se nuk besoj do ta shërbejmë me garush dhe në shtëpi. Normal. Në një shishe me frigorifer. Në frigorifer, po. Dhe në ato orët e ditës. Ne do jashtojmë tani se unë. Që mund t'ju vinë njerëz, ti thonë e kam përgatitur vetë. Nuk kam ç'të bëj. Recetën na ka dhënë Ida. Ashtu. Kjo momenti është heshtje. Tani me shishe nuk është se do... Do bëhet pis gota. Po ne po e shërbejmë kështu si verë të ngrotë. Shtojmë goxha, sepse kemi shumë pak alkohol. Pra më shumë kemi çokoladën, po, më shumë është një pije çokolade që ka dhe pak alkool. Pra nuk është e dëmshme për të gjithë ata që nuk i pëlqejnë. Ka marrë edhe një pecetë. Pijet alkoolike në mënyrë të veçantë. Femrat mund të shijojnë çokoladën dhe thjesht aromën e rumit. Si jemi me kohën? Ne mbaruam, imagjinoni, mbaruam ne për më pak se një orë. Aha. Dhe çfarë mund të bëjnë zonjat? Ne kemi ndërprapuar se nuk kemi gatuar. Po, çfarë mund të bëj? Shiko, ne një orë se kemi edhe pushimin. Po ne gjysmore kemi sa kemi gjysore 35 minuta. Po, po. Në kaq pak minuta, 1, 2, 3 dhe një pije. Ashtu. Pra, shtoni edhe një mish në gjë në tavolinë dhe u krye tryeza që të mos e teprojmë edhe me. Nuk do t'i përgatisni sot. Data 1, data 2, se do kemi mish, do kemi të ftuar dhe kam një pije të shishme, do thoni. Kam ca rraf të shishëm me një salcë super. Atëherë, unë mendoj që pak nga pak të ndahemi nga teleshikuesit, duke të falenderuar shumë për idetë të tua, duke të thënë të lumshin duart. Faleminderit. Edhe jam e sigurt që na ke dhënë ide, ne këtu po e po, edhe juve që na kanë ndjekur, të të uroj pak gëzuar kështu publikisht, dhe do të kemi urimet në vazhdim të ditëve. Gëzuar, vitë mbar ju uroj të gjithve, të keni shëndet, mbarësi, të keni fat, por shëndetin them mbi të gjitha. Ai është kryesore. Për ty gjithashtu. Edhe të kaloni sa më bukur. Shumë faleminderit. Shihemi. Vitin tjetër. Nuk jemi shumë larg. Ndajemi për një hapësirë publicitare, ne nuk mbarojmë këtu. Vila 24 vazhdon. Miru pafshim nga unë. Ditë mbarë.